Shikues Premium Channel, ju përshëndes, jemi përsëri së bashku në Premium Sport në prag të sfidës së fundit të grupit E, ku Shqipëria do të luajë përballë ishujve Faroe në këtë fazë kualifikuese drejt Euro 2024, ku për fat mirë, pas barazimit arritur në Kishinëu kundër Moldavisë, është arritja e dytë historike për kombëtaren shqiptare. Ju prezantoj me të ftuarit në studio zoti Artur Çobani, specialist futbolli. Zoti Çobani, përshëndetje. Mirëmbrëma, mirë se jeni. Dhe zoti Edmond Muhametaj, gazetar sportiv. Zoti Muhametaj, përshëndetje, faleminderit që rierdhët në Premium Sport. Faleminderit ju. Atmosfera në qendër të Tiranës është më e zjarrt se kur, ndryshe nga pak ditë më parë kur kushtet atmosferike nuk e lejuan diçka të tillë. Sot qendra e Tiranës është praktikisht e tillë. Gjithashtu, sipas informacioneve që kam edhe pamjet që vijnë nga përreth stadiumit Air Albania, aty ku pritet që pas sfidës me ishujve Faroe, të ketë dhe një koncert festiv, ku të paktën, deri më tani, dihet se mund të jenë pjesëmarrës edhe futbolistët e kombëtarës shqiptare të futbollit. Të vjen do të ndjekim hap pas hapi të gjithë ditën e sot me festa vion prej pak ditësh. Zoti Çobani, kjo është atmosfera dhe ajo që farë duat ta nisë fillimisht me ju, është një barazim në Kishinëu, na ishte një pik me vlerë, mbase aq sa donim të mernim, por një kualifikim historik. Si e shihni ju kombëtaren shqiptare? Tashi, në fillim të flas për festën, është e ligjshme, po. Sepse, thash, është e ligjshme të festosh, aq më tepër mbas këtij suksesi, dhe unë do të thosha që për festën të gjithë, domethënë, kanë dëshirë të festojnë, sepse duke filluar nga futbollistët, nga stafi, nga trajneri Silvinho, i cili do të them të drejtën, domethënë ishte ai, do ta quaj faktorin kryesor që ekipi ynë kombëtar arriti domethënë të kualifikohet në eliminator në e kampionatit kampionatin europian, në finalet e kampionatit europian që janë vitin tjetër. Në një të kohë kanë të drejt lishme për të festuar dhe tifozët, sepse kanë qenë, dhe më thënë, baj lojtari 12 në këto eliminatorë, ne kemi parë, dhe më thënë, edhe në kanë bushur me emocione, për ato koreografit që kanë qfaqën për stadiume, që kanë ndjekur skuadrën tonë, jo vetëm në Tiranë, apo edhe në Poloni, në Çeki, në Moldavi, do të thoshë, dhe më thënë, që edhe nuk është pak. Nuk është shpenzimi i pakët shkosh të ndjekësh një ndeshje futbolli sidomos jashtë. Megjithatë, tifozët tanë janë treguar të mrekullueshëm dhe sigurisht sot kanë drejt festojnë. Për sa i përket skuadrës, unë do thosha që kualifikimi i sivjetshëm, po, i kësaj radhe, është më ngroh më shumë se ai kualifikimi, pavarësisht se radhës parë ishte hera e parë, domethënë që ne shkuam në një europian. Këtë do ta thosha arsyen pse, sepse nëse në radhën e kaluar ne patëm shumë oscilacione në ndeshjet që zhvilluam, humëm ndeshje këtu brenda, na mundi dhe Serbia, na mundi dhe edhe Portugalia, shkuam në një gjyq në kas dhe arritëm atje dhe morëm 3 pikë në tavolinë, dhe deri në ndeshjen e fundit me Armeninë, domethënë ishim me atë zemrën e ngrirë që do të shkojmë apo jo. Për këto eliminatore do thosha nuk do ta përjashtoj ndeshjen e parë, se për mua ka qenë një ndeshje shumë e mirë, ajo humbja e vetme që ne patëm në këto eliminatore në Poloni, por vazhdimësia ka qenë e mrekullueshme, domethënë e skuadrës tonë. Dhe aq më tepër, mos harojmë dhe u shpresoj të harrojmë dhe sot që në fushën tonë skuadra jonë përfaqësuese nuk ka psuar asnjë gol. Është rast i rrallë, domethënë. Madje kemi edhe një nga mbrojtët më të mirë në këtë grup. Është rast i rrallë për Shqipërinë, domethënë që në 5 sa ndeshje u bën. Duket 5 ndeshje brenda pa psuar as i gol. Edhe barazimi në Moldavi, pavarësisht se pjesën e dytë Moldavët na vun në vështirësi, po prapë së prapë do thosha që ishte një pikë plot autoritet, nuk që pikë e vuajtur. Prodhuam lojë, për aq sa, jo si ndeshjet e tjera, sepse këtu përfshihen edhe emocionet e këtij takimi decisiv, po. Dhe në pjesën e dytë dopë na sigurisht Moldavi do kërkonte me çdo ngul, megjithatë unë po them ishte një pikë plot autoritet dhe pa na vënë në vështirësi. Kuptoj. Zoti Muhametaj, ndryshe nga 8 vite më parë kur arrinim kualifikimin e parë drejt kampionatit evropian, a kishim këtë herë kundërshtar më dobët apo kemi një Shqipëri më të fortë? Që
Jo, për ish vërtetës, para 8 vjetës kemi pas kundështar të paktën renditjen FIFA-s. Janë shumë gogja në pozicione të mira, Portugalia, Danimarka, Serbia. Shkalla fishistisht ka qenë gogja e lartë, erë në parë. Kemi parasysh që kemi pas, edhe atëherë kemi bërë ndeshje gogja të mira, barazimin Danimarkë, për shumë ka qenë një ndeshje nga më të mira që mund të jetë bërë ekipi kontrar i jonë një historikun e vetë. Gjithsesi, çdo kush në këto dy kualifikime historike të kombëtarës tonë, ka veçoritë e veta, ka bukuritë e veta, por natyrisht që kjo është e freskët, është e bukur, është me shumë merit, absolutisht është luajtur e gjitha në fushën e lojës, është një arritje realisht historike. E them historike dhe për faktin se ju e filluat emisionin me disa pamje drejt për drejt në Sheri Skënderbej, dhe duke pas parasysh sa skenat shëmtuara pam sot në parlamentin shqiptar dhe një metamorfoz të çuditshme tashin ndar, do të thonë gjithë populli feston, populli gëzon, nuk ka gjë më të bukur. Shikojmë se ku jemi. Kjo kombëtare ka dhuruar kënaqësi, ajo që tha zoti Çobani. Kjo kombëtare ka dhuruar kënaqësi jo vetëm në aspektin emocional, por edhe në aspektin cilësor. Në aspektin sportiv, është një kombëtare shumë e bukur, një kombëtare që premton, dhe ndoshta me pak fat, futbolli koeficientin fat e ka goxha të ndjeshëm në rezultat, unë shpresoj që do jetë një kombëtare që do lirë gjurmë edhe në Europian. Nuk jam nga ata njerëz që them që kanë dëgjuar historira që ne mund të bëjmë çuditërat, ne mund të fitojmë Europianin, ato janë shprehje emocionale normal. Por është një kombëtar që premton edhe për moshën që kanë futbollistët, edhe për skuadrat ku luajnë, edhe është një skuadër, një ekip që na kanë që racionale në mënyrë racionale që luajnë, është një skuadër që do t'i hapi të lashe goxha skuadrave në kampionatin evropian. Shpresoj të kemi pa favorizojë të shorti. Po, e fundit do të thosha edhe një gjë, shumë miq mirë, shumë shok mirë, ish sportist apo sportdashës, tifoz të ekipit kombëtar tonit, kanë bërë shpëndurira në këto eliminatore. Jo vetëm që kanë ndjekur kombëtarin gjithkund, po ti kësh 1700 km deri në Kishinjev me makinë, vetëm tifozët shqiptar mund ta bëjnë. Unë nuk besoj se një italian apo një grek apo një francez mund të bëjë çmendurira atij, do të marrë makinën, të shkojë 1700 km, shohë kombëtarin italian apo kombëtarin francez. Jo. Do të hypi avionit dhe do të shkojë se zotnit. Shqiptarët janë aq dashurum me këtë fanell, me ekipin kombëtar, sa bëjnë çmendurira atij. Madje shumë prej miqve të mi ikën dhe pasigurojnë dot biletat atje. Edhe do gjej rastin të falenderoj dhe juve sepse u treguat. Falenderojmë dhe Vazgrupin për biletat. Vazgrupin patjetër, i cili u gjend atje, ndihmoi gjithkënd që trokitin dyert e kompanisë tuaj për të siguruar biletat dhe u mundsoi edhe prezencën në stadion. Domethënë, është do të dalë edhe një herë tjetër fjala e, është një kjo skuadër të rëndën. Kjo skuadër të rëndën. Është një skuadër që i shëshon çdo bindjet politike, bindjet fetare. Është fanella i mbledh gjithë shqiptarë. Shikoj atë çfarë janë atje në Sheh Skënderbej. Vajza, të rinj, të reja, don pjesëmarrje shumë të madhe dhe e seksit femër. Edhe përbërja e ekipit kombëtar. Edhe përbërja e ekipit kombëtar, një shpërndarje gjeografike famoze në atë Shqipëri natyrale. Do është një skuadër, shiko, sot është fest, është fest. Dhe duhet ta përjetojmë këtë fest, duhet ta gëzojmë këtë fest, se për fatin tonë drejtit, ne momentet e gëzuara në këtë vend i kemi me pikatore. Shqyrë në erdi këtë moment, do të ta shqyrë. Për 3 minuta, diçka e tillë, po, rreth 3 minuta nis zyrtarisht dhe sfida mes Shqipërisë dhe ishujve Faroe. 6 ndryshime ka në formacionin e sfidës së sotme, do të ndjekim dhe për pak formacionin zyrtar. Ky është luajmë Mita në krahun e majt, Gjimshiti, Ismaili dhe Balliu përball Strakoshës, Ramadani dhe Baren mes fush, më i avancuar Muçi dhe më pas Uzuni dhe Asani në mbështetje të Dakut. Për mua, dhe më thënë, është e pranueshme që të bëhet një gjë e tillë, sepse edhe këta që po luajnë sot, unë këtu do të thoshë nuk kanë asnjë dallim nga pjesa. Do doja të pyesem fakt, kush nga këta element mund të ishte edhe pjesë po, bazë e Muçi për mua, për shkak të Muçi është një lojtar premtues, edhe unë do të kisha dëshirë, domethënë, që të ishte pjesë. Po kështu edhe Bare, po të mos kishe pësuar dëmtimin, do më thënë, do t'ishte, apo dhe Balliu që luan në Spanjë. Do më thënë, shumë prej këtyre janë me gjithmonë futbolistë që duhet të jenë në ekipin kombëtar.
Po kemi të tjerë, në? Kemi Brajën, kemi dhe Kumblën. Do më dhe që kemi një ekip kombëtar me shumë element cilësor. Nga Daku sot presim, element cilësor është gjithashtu? Po pa tjetër. Është ai që do të kryesoj sulmin. Po tjetër, është një futbollist i tregoj, arriti bërë një gol në mënyrë ekzekutive me Polonin, për mua është një klasë shumë të lartë. E diskutuam edhe herën e parë bashkë, mënyra se si ekzekutoi me atë thyret Kaviljes me do një njerëz që e njeh futbollin, e vlerëson shumë teknikën atij njeriu kur e dagut kur shënoi golin e dytë. Silvinho ka komoditetin sot të provojë të gjithë, u japi mundësi të gjithë vetë, shfalosin vlerat e tyre. Mos ai mozuni, ëh, se është lojtari i La Ligës. Shikoj çfarë komoditeti kemi tani, më futbollist La Ligës, ne futbollist La Ligës, domethënë për 2-3 ndeshje ka qenë në stol apo ka luajtur pak minuta, japi mundësinë sot, po thjesht është një ekip i dytë. Silvinho krijon një duke pas fatin e keq që nuk pati mundësi të bënte një ndeshje miqësore përpara se fillonte eliminatorët. Kjo është një shans shumë i mirë. Edhe të gëzojë edhe ata futbollistët, të gëzojnë ata sot fitojnë ndeshjen, edhe të shohë realisht gjendjen e tyre, donse kush do të jetë gati për në qershor. Zoti Muhamedi, në ndeshjen ndaj Moldavis më dhat një parashikim që përfundon 0-2. Nuk do të thotë saktë sot. Un besoj që është me gola, sot fiton Shqipëria me goxha gola, domethënë. Do të çuani. Un e kam një dëshirë të 3-0, domethënë, sepse është një rezultat që duhet të na ngrojnë çik. Dakor, shpresoj gjaj që ka për dalë. Do ta mjafton edhe vetëm një barazim për të ruajtur shoft dhe kreun e grupit, do të diskutojmë pak më vonë. Tashmë ka nisur zyrtarisht sfida mes Shqipërisë dhe ishujve Faroe. Kjo sfide fundit për fazën kualifikuese të grupit E. Bashk do të takohemi në pushimin mes dy pjesëve.